Mi shkojmë në Partinë e Lirisë, është zoti Meta në një tjetër aktivitet. 3% e ndërtimit të ri duhet shkoj për apartamentet që duhet të strehojnë qytetarë nevojë, por kjo gjë nuk ka ndodhur, sepse parsore kanë qenë marrëveshjet e kryetarit të bashkisë Erion Velis me ndërtuesit dhe ndarja e interesa midis tyre dhe braktisja e interesit të qytetarëve në nevojë. Po kështu ne e dim dhe është e rëndësishme jo vetëm në Tiranë, në Durrës, pa dhe bashkitë e tjera, që ende janë tre ato familje të cilat kanë mbetur jashtë për shkak të tërmetit edhe sot pas 4 vitesh. Kemi rastin e kombinatit, problemeve të mëdha edhe të pasgjitura, që i përmendi Florida, po kemi rastin e Durrësit, ku jo vetëm pjesë shumë e madhe e këtyre familjeve nuk kanë marrë zgjidhje, po prej 9 muajsh nuk marrin, nuk përfitojnë as bonusin e qeras. Të gjitha këto janë çështje që ne duhet vazhdojmë të ndjekim si këshilltar të Partisë Liris dhe ikosisht të rrisim presionin për të dhënë zgjidhje në interesin e qytetarëve. Unë besoj shumë se gjithçka varet nga përkushtimi i këshilltarëve tanë dhe padyshim që këshilltarët tanë në bashkinë e Tiranës kanë bërë një punë të shkëlqyer e cila evidentohet çdo ditë edhe në bashkitë të tjera, por do të falenderoja këshilltarët tanë Kamës që i kanë dhënë mjaft zë problemeve dhe interesave të komunitetit atje, edhe kanë vendosur në një presion shumë të qartë kryetarin e bashkisë dhe administratën arrogant atje, apo këshilltarët tanë në bashkinë e Kuçovës, ku ndihet angazhimi dhe fryma e mbrojtjes interesit qytetar pas një kompromis, dhe besoj se kudo në të gjithë vendin qytetarët tanë duhet të jenë aktiv sa më shumë. Është shumë e rëndësishme të kërkojmë llogari për çdo qindark taks që paguajnë qytetarët kudo në të gjithë vendin. Është shumë e rëndësishme që ato të mos shpërdorohen apo të shkojnë për shërbime që nuk ekzistojnë, siç është ai inceneratori të Tiranës. Inceneratori i Tiranës lejohet të bëj 15 hektar depozitime jashtë lejes së ndërtimit, ndërkohë që nëse një qytetar apo i biznes tenton të rregullojë një dritare, vjen më njëherë policia bashkiake, ndërtimore dhe kushdo tjetër. Ndërkohë që pas tërmetit që shkatroi shtëpitë mjaft banorëve në Tiranë, Durrës e kudo, nuk lejohej të riparojë një mur pa leje në bashki. Ndërsa i qeneratori i Tiranës që ka ndërtim për leje 15 hektar ose sa 30 fusha futbolli Air Albania vazhdon i qet punën. Ndaj edhe një herë tjetër duke falenderuar të gjithë këshilltarët tanë në gjithë vendin për punën që kanë bërë dhe që po bëjnë deri tani, i ftoj të intensifikojnë aktivitetin e tyre